Victory në Prishtinë këtu. Vazhdojmë me të nominuarit e tjerë. Do të desha të ftoj një rock këngëtar dhe gazetaren e televizionit Opinion, nuk po e shoh këtu ku është, mos na e ka marrë juria se po e shoh që dhe Sigurisht ato kanë shkuar atje për të vendosur për më të mirët e mbrëmjes, atëherë do të ftojmë vetëm Bekim Halilin apo? Rock këngëtar. Dhe do ta lëm jurinë tonë të nderuar të bën punën e saj, të vendos për çmimet që sot duhet shpall. Mirëmbrëma gjithëve, ju përshëndes. Kisha deshtur nga ju një duartrokitje për Zikon, edhe natyrisht që këto klipe që po bëhen nuk bëhen domethënë nga këngëtarët, dihet që kemi njerëz domethënë shumë profi, që çdo ditë Kosova po bën domethënë një kualitet mos them evropian po ballkanik. Deshta ta përshëndes produksionin Art Fabe nga Gjilani, edhe produksionin AG nga Prishtina. Atëherë pa humbur kohë do të shkojmë për me nominimet për stylingun më të mirë, miqtë e mi të dashur. Dhe ata janë Atëherë Bekim? Mimoza Mustafa. Mimoza Mustafa dhe Buka.